mirëdita të gjithëve. Për ju kërkojmë falje pak për vonesën. Të nderuam antarët e Këshillit, të nderuam pranishëm me hapi takimin e 136 të Këshillit Prokurial të Kosovës. Ju keni marrë agjendën e këtij takimi së bashku me materialet. Në pikën e parë të rendit ditës kemi propozimin me pikat e rendit ditës. A pajtoheni me këtë rendit ditës apo keni ndonjë pikë për ta shtu? Nëse jo, atëherë kush është për aprovimin e rendit ditës? Kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatoj se ke PK unanimisht miratën pikën e parë të rendit ditës. Pika 2 është aprovimi proces verbalit të takimit të 135 të mbajtur me datë 4/6/2017. A ka dikush vërejtje për këtë proces verbal? Nëse ju e qesë në votim, a urnarben? Po falënderit kryesus, për shëndetje për gjithë, është një, konsideroj që është një gabim teknik në faqën e partë proces verbalit, ku të zavendës kryesusi, sepse na bjen në kundërshtim me brendësin, ku e kemë këtu në faqën 3. Do të jetë i dajnë një smoli antari këshillit, përkrat ju e zavendës kryesusi. Se këtë besoj që kam jetë një gabim. A ka dikush tjetër? Atëherë me propozimin, me sugjerimin për përmirësim të natyrës teknike, do më thonë ishte faqja e parë. E ma shti... E ma, anglishtë. Ashtë në regullë? Sa e ka qitë një? Për njësë të dashë me shku. Do të mi verifiku se së dje. Apo ju bojnë në sërbisht ajo? Sërbisht po. Atërë këto pa i së të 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 Le tullin më rendin? Le tullin e më gjojnë, jo, në dhe gjojnë për këtëne, se si duke të këto përponojnë, për këto vërkës në të të përponojnë. Kanë storin. You guys want to see the answer, you can have access to these. You can sit here. These are working. Oh, there? Yes. Can you get a little bit? I got them. A little on the other side. To see if we can have settle. Just use the headsets and put it on the mic face. Come on. Hajt fol anglisht. Okay? Mhm. I'm going for you. E madhe një aksion. Channel 2. Just listener. Okay. It's okay. Yeah. Mune me vazhdo? It's okay. Atër të pika dytë ishim, prandaj sugjerohet që të bëhet përmirësimi, i rekomanduar nga zëvendës kryesusi Arben Ismaili, në faqin e parë, duhet heket fjala zëvendës kryesusi Dejn Ismaili, duhet zëvendësohet me zëvendës kryesusi Arben Ismaili, kurse i Dejn Ismaili duhet jetë antarë.
Vajtë tjera ka? Nëse jo kush është tërë? Kundër s'ka, abstenim s'ka, konstatoj se ke përke unanimisht miraton pikën e 2-3 një ditë sa prodhimi proces verbalit takimit 135 bojtur me datë 14 qëshur 2017. Në në treja kemi aprovimi transkriptit të takimit të 133 të mbajtur me datë 16 maj 2017. A ka dikush vajtje për këtë transkript? Nëse jo, e qesë në votim, kush është tërë? Kunder, s'ka, abstenim, s'ka, konstatoj se këtë e unanimisht miratën pikën 3-3 një ditës. Transkripti i takimit 133 të mbajtur me datë 16 maj 2017. Patra kemi autorizimi i kryesuesit këshillit për nënshkrimin e memorandumeve dhe marrëveshjeve të mirëkuptimit me institucionet vendore dhe ndërkombëtare. Të ndruar antarët këshillit, në bazë nënit 6, paragrafi 1.8 rregullores nr. 10/2015, për organizimin dhe veprimtarinë e këshillit prokurial të Kosovës, parashihet që po shkoj pak më katal puna për kthimin. Kryesuesi me autorizim të këshillit nënshkruan memorandume dhe marrëveshje të tjera me institucionet vendore dhe ndërkombëtare. Në bazë kësaj dispozite, këshilli në disa raste ka marrë vendim që paraprakisht më ka autorizuar mua si kryesues i këshillit që të nënshkruaj marrëveshje bashkëpunimi me institucione të ndryshme. Kjo praktikë që këshilli fillimisht marr vendim për autorizimin e kryesuesit për të nënshkruar marrëveshje mirëkuptimi ka sjell pengesa. Andaj sot propozohet që të marrë vendim, që të marrim vendim që këshilli të autorizojë kryesuesin për nënshkrimin e marrëveshjeve mirëkuptimit me institucionet vendore dhe ndërkombëtare, ndërsa pas nënshkrimit kryesuesi duhet njoftojë anëtarët e këshillit për marrëveshjet që i nënshkruan. Para se me qitë votim ose me audhë fjalën, qëllimi është që ne mes me pas nevojë me thirrje mbledhjen e këshillit nëse duhet më nënshkruan një memorandum të ansojmë me një fakultet ose me një organizatë qeveritare ose diçka. Kjo ka qenë qëllimi. E hapi për diskutim këtë pikë trani ditës. Kush e don fjalën? A ka dikush diçka? Atëherë qesë në votim, kush është për? Kundër a ka? Ska, abstenim, ska, konstatej se këtë e ke unanimisht miraton pikën 4, trani ditës, autorizimi i kryesuesit këshillit për nënshkrimin e memorandumit dhe marrëveshjes mirëkuptimit me institucionet vendore dhe ndërkombëtare. Pesë kemi procesi i kompletimit përbërjes e këshillit me anëtar jo prokuror. Si që dini me ligjin e ri, këshilli përbëhet nga 13 anëtarë. Që nga janori viti 2016, kur kemi filluar aktivitetin si përbërje e re, këshilli nuk ka arritur që të ketë përbërjen e plotë dhe pse në vazhdimësi jemi përpjekur që për aq sa neve na takon, të ndërmarrim veprimet siç parashihet me ligj. Duke vlerësuar se përbërja jo e plotë e këshillit, neve na pengon zhvillimin e aktiviteteve tona, por edhe me qëllim që ne si këshill të zbatojmë ligjin ashtu siç kërkohet nga ne, sot e kemi në rendite që është në kompletimit përbërës e këshillit edhe me tre anëtarë jo prokuror. Para se të kaloj fjallën të kjo, dua shkurtimisht që njoftoj juve, por edhe publikun, se këshillin këtë drejtim kanë ndërmarrë këto aktivitete. Me datë 9 shkurt 2016, i kemi dërguar në kuvendin e Kosovës propozimit për 4 kandidat nga radhët e profesorve të propozuar nga fakultetet juridike. Me datë 28 prill 2016, kuvendin seancë plenare nuk ka arrit të emërojë anëtarin e këshillit nga radhët e profesorëve. Sa i përket anëtarit nga Oda Avokatëve të Kosovës, fillimisht kemi pasur një listë me 3 kandidatë që janë propozuar nga Oda, mirë po në ndërkohë njëri nga kandidatët është tërhequr dhe me datë 8 shkurt 2016, këshilli ka pranuar shkresën e bashkangjitur nga kryetari i ri i Odës Avokatëve të Kosovës, zoti Osman Havolli, por mes të cilës njofton këshillin se propozimet e paraqitura paraprakisht nga ish-kryetari i Odës Avokatëve të Kosovës, zoti Ibrahim Dobruna, ku ishin nominuar 3 kandidat, përbëjnë mangësi formalo-juridike. Kryetari i na ka njoftuar se do të na dërgojë listën e re me 3 kandidat. Kjo listë asnjëherë nuk është dërguar. Për anëtarin e këshillit nga shoqëria civile, këshilli ka shpallur 2 herë konkurse publike, ashtu siç përcaktohet me ligj. Në konkursin e parë kemi pasur vetëm 1 kandidat, ndërsa në rishpallje kanë aplikuar 4 kandidat. Me datë 31 mars 2016, këshilli ka dërguar në kuvend propozimin me 3 kandidatet nga shoqëria civile, që i plotësojnë kriteret ligjore për emërimin e anëtarit këshillit nga radhët e shoqërisë civile. Kuvendi i Kosovës nuk ka arritur të emërojë pasi që asnjëri nga 3 kandidatet nuk i ka marrë votat e nevojshme.
Unë propozoj që ne sot të vendosim që t'ju dërgojmë kërkesë për nominim të së paku 3 kandidatëve për Odën e Avokatëve të Kosovës dhe Fakultetit Juridike, ashtu siç parashihet me nenin 10 rregullores numër 02/2015, për zgjedhjen e anëtarëve të këshillit, ndërsa për anëtarin e shoqërisë civile, të shpallim konkurs siç parashihet në nenin 11 të rregullores numër 02/2015 për zgjedhjen e anëtarit të këshillit. Procedura e zgjedhjes së anëtarit të shoqërisë civile është që konkursi shpallet në 3 gazeta zyrtare dhe qëndron i hapur 15 ditë. Konkursi duhet të përmbajë kritere ligjore për kandidatet të shoqërisë civile. Pas mbylljes së afatit, Këshilli duhet të themelojë një komision të veçantë për shqyrtimin e përshtatshmërisë së kandidatëve të nominuar. Komisioni do të shqyrtojë të gjitha nominimet dhe do të sigurohet se kandidatët i plotësojnë kriteret e paraqara me ligj. Më pas komisioni do të përgatisë një raport për KPK-n me listën e të gjithë kandidatëve të nominuar, të cilët i plotësojnë kriteret ligjore dhe ata kandidatë të cilët nuk i plotësojnë kriteret ligjore. Pas aprovimit të raportit komisionit nga Këshilli, Këshilli i përcjell Kuvendit të Kosovës listën përfundimtare të kandidatëve të nominuar për pozitën përkohëse për anëtarë nga shoqëria civile. Para se ta hapim këtë temë për diskutim, duhet ju njoftoj se nëse sot merret vendim për aprovimin e kësaj pike, do të thonë për shpallin e konkursit, është mirë që njëkohësisht të themelohet edhe komisioni. Pasi që Këshilli nuk pritet që të ketë takim të shpejt radhës. Prandaj, me qenë se ka të bëjë krejt me një pikë të rani ditës, nëse Këshilli vendos me aprovu këtë pikë, unë kom propozu këtë përbërje të komisionit. Sevdije Morina nga zgjyra kryeprokurorit të shtetit, kryetare komisionit, sepse ju e dini që komisionit ad hoc nuk kanë obligim që kryetare komisionit me qenë antar të Këshillit, kjo është komision ad hoc, kam propozuar prokurorin Dëshira Juse, Jusaj antare e KPK-s dhe Valdrin Krastiqin nga sekretariati. E hapi për diskutim këtë pikë trani ditës, përfshirë nga kërkesat që duhet bërë për nominime, shpallja konkursit dhe për komision. Kush e do fjallin, urdhënoni. Urdhënoni Dejnë. Hvala predsjedavajući, ja bih samo jedan predlog imao, mi smo zahtev uputili advokatskoj komori i mi ponovni zahtev da upućujemo i da preuzimamo nekakvu odgovornost za ono što smo već uradili, to ne možemo. Da li je novi predsjednik advokatske komore Kosova uočio neku neproceduralnu ili zakonsku prepreku, to nas ne zanima, oni imaju naš zahtev, mislim zahtev Tužilačkog saveta Kosova, prema tome mi možemo da pošaljemo, moj predlog je sad, da pošaljemo urgenciju, da se postupi po našem zahtevu, ranijem zahtevu. To je moj predlog. Hvala. Dobro, hvala i Dejne. A ko ti kusht tjetër? Natyrisht, ne kemi, unë edhe potencova, kemi ndërmarë dhe të gjitha veprimet për cilat ne kemi qenë të obligum me legjë me ndërmarë dhe ne nuk do të ndalemi për të kërkuar plotësimin e këshillit dhe më antarë 3. Nuk e di në ashtë asa ne kemi drejt një bërë urgjensë atyune, por që ne do t'ja vojmë edhe një kërkesë dhe do t'i sharojmë se ne jemi keqë përshkak se këshillit nuk është i përbërë edhe me këta 3 antarë, ne do t'a bojmë ta. Sikur që e kemi bërë dhe në kaluarë. A do në dikush, urdhë në kryeprokurorit? Faleminderit. Unë mendoj që na duhet të bëjmë kërkesën prapë këtyre institucioneve edhe fakulteteve juridike, po edhe Odës së Avokatëve të Kosovës, që dhe i da jeni një urgjent që ata mi nominu kandidatët për antarët e shqilë për gjallë Kosovës edhe këto nominime mi dërgu në kuvendin e Kosovës. Ndërsa procedura mandej varet kryesisht krejt prej kuvendit Kosovës. Njëre kemi situatën që kemi nuk po funksionon kuvendit Kosovës, nëse bëhet sot konstituimi i ri kuvendit Kosovës, atë duhet në me një shkres me kërku edhe nga kryetari i ri kuvendit që mënyrë ma urgjente mi emru 3 antarë të këshillit për kajtë Kosovës. Nësa saj për këtë antarë që vjen për shoqërisë civile, unë mendoj që plotësisht pajtona edhe me komisionin, po mas pari na duhet me vendosë që me shpallë konkursin për antarën e shoqërisë civile që vjen si antarë këshillit për kajtë Kosovës, edhe më ndej me formu komisionin i cili kam i shqyrtu dokumentacionin e tyre. Së është problem se për këtë komisionit, po ne qëllimi është se nëse ne marim vendim sot, në konkursin dhe të shpallim me njëherë dhe komisioni bjetë puna që
që mos me prolongu, mos më thirrni mbledhje të këshillit për mi themelu një komision, duhet pas parasysh se është edhe koha e pushimeve. A do ndikush, po. Po, po, unë e thash, nëse pajtohemi, po. A ka ndikush tjetër, a do ndikush. Atër, nëse s'ka diskutime tjera, e qes në votim kush është për mua për mu, pika e pens të erë një ditës. Kondrë s'ka, abstenim s'ka, konstatej se këtë ke, unanimisht, mirë atër pikën e pens të rendit të ditës, që ka të bëjmë me procesin e kompletimit të përbërës e këshillit me antarët jo prokurorë. Në gjashtë në kemi tërheqja tre prokurorëve të shtetit. Me datë 31 korrik 2017, në këshillin e ofruar 3 dorëheqje nga 3 ish prokuror të shtetit. Rilind Sërmoaxha nga Prokuria Themeluar në Prizren dhe Ilir Berisha dhe Fatime Dërmoku nga Prokuria Themeluar në Pej. Të lartë se kur dorëheqjet e tyre i kanë ofruar pasi që janë dekretuar nga presidenti i Kosovës si gjyqtar. Në bazë ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për prokurorin e shtetit, njeni nën paragrafi 1.1 parashet që mandati prokurorit shtetit përfundon me ofrimin e dorëheqjes së tij. Ju keni materialet e bashkangjitura kërkesat e prokurorëve të lartësekur, a ka dikush me komentu lidhur me këtë kërkesë, me këto kërkesa në fakt. Ne duhet njoftojmë presidentin e Kosovës lidhur me dorëheqjet, i cili më pas ndryshon edhe dekretin për lirim nga detyra. Kush e do fjalën? Urdhnar vetë. Faleminderit kryesues Sonia. Edhe pse jemi para një optit kry, mirë po është me rëndësi me diskutu këtë çështje, sepse kemi bëjmë me tre prokurorë të cilët kanë qenë të emëruar, edhe kanë qenë në fazën fillestare. Mirë po, këtu na duhet me diskutu edhe për të ardhmen që mos na përsëritin këto çështje, sepse po paraqesin probleme në institucionet apo në prokurorit për kohë se ku kam punu. Përveç që problemeve në mangësit të prokurorve, për shkak se kemi edhe nevoja shumë të mua për prokuror, të është një problem se këta persona, këta prokuror kanë punu, nuk kanë punu realisht lëndë, mirë po janë pagu të aman rogën e një prokurori. Mirë po është për të ardhmen, më thash na jemi para okit krymë, si sigur të kishmi qenë pa u dekretu, sigurisht se na do të kisha bërë një propozim që një letër mi shkru presidentit që mos të aprovoj dekretimin e këtyre, për shkak se edhe rregullore ne e kemi këtu që nuk mund bën as transferime, as avancime, pa i përmbush një tri vjetë punë, se që ashtu e kemi edhe me rregullore të rregullore. Mirë po do të ishte mirë që në tarme na me pas parasysh këto qarësje, që njoftohemi edhe me kohë nga këshilli gjyqësor, ose të bashkëpunoj me këshillin gjyqësor me një rregullore që kur t'i kemi parasysh edhe kandidatë që janë për gjyqtar, që mos paraqesin pengesa në gjyqësor, po edhe kandidatët për prokuror që janë mos paraqesin pengesa në prokurori. Kjo është temë, më është. Faleminderit. A do të kusht tjetër? Orna, bëre. Faleminderit. Fjalën kryesues, përshëndetje për të gjithë. Unë nuk e di ta çka kam me diskutu zëvendës kryesuese dhe u paraqita për fjalë. Mirë po me që zëvendës kryesuesi e preku çështje në plotësisht i bashkangjitëm asoj që e tha, dhe kërkoj që ne në të ardhmen ose duhet të ndërmarim veprime për ndryshime ligjore dhe për të kërkuar që njerëzit të cilët dekretuar në mandatin fillestar nuk kanë drejt të lëvizin, sepse edhe me letë shkrum, sepse ato i kryojnë shpenzime bugjetit tërë, edhe bugjetit prokurorit shtetit, edhe me mentar, edhe me qështjen e pagës, që është e parashë aktualisht ligji, dhe sidomos kur janë kandidat, ligji shkrum që duhet me përfundu periudën fillestare në mënyrë të suksesshme. Prandaj ndërprerja në 7-8 muaj, edhe duke u konsideru tamam prokuror, sepse kanë dekret, edhe na harxhon vijën buxhetore, edhe na krijon pengesa në efikasitet, sepse nga momenti tani minimum na shkojmë 18 muaj, nëse do të shkonte puna krejt në rregull për me zavendësu një prokuror, dhe duke marrë parasysh që instituti do ta ketë vështirë për ka një kandidat me organizuar në të ardhmen edhe trajnime dhe çështje tjera. Edhe çështja tjetër, sepse në dy rastet tjera ose do ta pak më ndryshe, ato kanë qenë prokuror për 7-8 muaj, kanë dekret, por edhe atje ligji prap thot, periudha provuese është 3 vjeçare. Dhe gjatë kësaj periudhe provuese, ato spoku duhet ta kompenzojnë institucionin ku kanë punu. Çdo kohë kam arrit me shfletu dokumentacionin, edhe në shërbim civil, edhe të prokurorët, ato që morin apo investuan
me një fa njëre prej institucionit shtetit, kanë për obligim s'po ku tre vite. Bile dikon e kanë tre, dikon e kanë dy, dikon pes, po prafërsisht në Kosovë njështë tre vite edhe në shërbimin civil, dhe më dhënë kanë obligativ me punu që s'po ku qatë farë ndihme, apo që ja kemi dhënë s'po ku me këtë në praktikë. Përndaj është mirë, ose me akë në ligjur, ose me ndryshime ligjure, por me arritë që mos me bo fenomen. Përndyshe, jemi kretë në situatë për lakë mushë. Falim dirit, atë ndiko shurë në zemë? Falim dirit, kryesus. Unë pajtona me kolegat para prakt që bisedu në lidhë me këtë qështje. Unë përveç tjera, që pajtona plëtsisht, jemi në fazën e pranimit prokurorëve të ri. Unë e di që nuk është e udhës që na të sugjerojmë komisionë në që ka me bo, mirë po, prokurorët cilët janë prizërem, që një për ty në qëtash ka kalu gjyqtar, arsyeja e kryesore ka qenë udhëtimi, se i prezilonit kanë udhëtu për shdo ditë, është ka pas probleme serioze, bilen një kolegi unë edhe ka pësu aksident të ditë, udhëtimi është i vështirë, veturat nuk janë qaqë në gjendet regullë, edhe njerë po thamë së du me sugjeru komisionit se i bjerë të rëndëryre në punën e tynëve, mirë po mundësisht nëse ka mundësi, mu marë në teritorin ku ata jetojnë edhe me punu për shakë ty në probleme. Falim dhe. Falim dhe Zenë, a të ndikush tjetër? Urdo. Faktikisht duhet doreqen me kuptu si akt personal. Edhe na nuk mujna me ndiku në vendimet e tyne, pavarësisht në cilën fazion, e janë si prokuror fillestar, apo janë prokuror me mandat të përhershëm. Edhe unë e pajtona plotësisht edhe me parafolësit, të tre parafolësit të mi që duhet me i pasë ndoshta disa regula gjatë procesit të rekrutimit të prokurorve. Ose me i detyru ata me edhe një deklarat që së paku 3 vite ose 5 vite do të ushtrojnë funksionin e prokurorit, edhe mësë me pasë mundësit që gjatë kësaj kohës dheri periudës 3 vjeqare të risevën si prokuror në mandate përkoshëm, me u transferu edhe me konkuru në këto konkurse cilat ish pak këshillit gjysor, ose me gjithë një alternativ tjetër me pas një marveshe gjentlemena me këshillin gjysor të Kosovë, që ata që jonë me mandat përkoshëm, kur konkurojnë në pozitën e gjyqtarit, me pas konsiderat që me mbet në sistemin prokurian. Nëse ka në përjashtim që normal, dikush donë me shku atje, mujna me lehu, po në rëthana tjera me pas një marveshe që mos mund bo transferi prej prokurorve me mandat përheshëm në sistemin gjysor, apo e kundra, prej sistemin gjysor në sistemin prokurian. Falim dirit, kërë prokurorë tjetër, dikush? Edhe unë si kryesus, edhe për mu nuk ka qenë ndjenjë e mirë tërhekja tre prokurorve tash prej sistemit, edhe pse nështëta në këtë drejtim duhet kemi pak edhe një bashkëpunim etik e moral, sepse në edin që me lejës mundë me ndalë kërkuj kur ka për në shku. Po të pak të nësikur se që ne tash jemi në proces të rekrutimit të 18 prokurorve, nështëta nëse kemi ne kandidat mi aftushum, nuk është mirë që me oprish sistemin atyne me gjyqtar që sa po i zjedhëm, sepse kemi me sa komë informata kandidat që kanë, jenë bëjë gjyqtar, po që jonë kandidat për prokuror, ajo është në drejtë e tyre, ne do t'i respektojmë drejtët e tyre të para me leqë, po situata është kjo që është, për mu ka qenë pak indikative fakti se shka duhet bëhet ma ata kandidat që nënë mujë kanë marë pake, prapë marën nënë mujë, pa ushtru funksionin e plotë prokurorit edhe pse kanë titullin prokuror, po e dini që një vjetë nuk kanë drejtën e përfajsu, me gjithë atë është që është e tyre, drejtë e tyre, e tha dhe kërë prokuror, e thamë edhe ne gjithë, nuk mundë me ndërhyja, ta kanë paraqitë dërheqet, po mirë është që me pas një kolegialitet me s'dy këshilë, mu harmonizu shpesh qëndrimet, kërë janë interesat e përbashta, edhe veprimi me qeni përbasht në të mirë të dy porve. Atërë, nëse s'ka dikush tjetër, kush është për mu aprovu kjo pikër e në ditës dhe më dhëtë tërheqja tre prokurorve, kundër s'ka, apsenim s'ka, konstatoj se ke peke unanimisht mirë atën pikën 6-3 në ditës dërheqja tre prokurorve të shtetit, Rejlin Cërmogje nga Prokuria Themelore për Prizren, Ilir Berisha dhe Fatime Dërmoku nga Prokuria Themelore për Pej. Po dhe po, një vesh njoftuat presidenti, natyrisht, edhe e thashtë dhe pare.
Në shtate kemi normën e punës me lëndë për antarët e këshillit prokurorial. Duke pas parasysh vendimin që kemi marrë për udhëheqësit e departamentit prokurorisë themelore në Prishtinë për zbritje 20% normës, pastaj nevojën për shtim të aktivitetit dhe angazhimin e antarëve të këshillit dhe komisionit, disa prej cilëve janë kryetarë, disa antarë, po si edhe rekomandimet e projektit binjakëzimit bëra në raportet e fundit, ku ndër tjera është propozuar që antarëve të këshillit ju zvoglohet norma e punës si prokuror, propozoj që ta diskutojmë mundësinë e zvoglimit normës për antarët e këshillit. Para se me avdhon fjallin për diskutim, unë du me bëvesh një sqarim. Ky propozim nuk ka të bëj ma atë se ne po dëshirojmë me jaletësu vetës punën. Por kjo bëhet me qëllim që të rritet efikasiteti punës në këshill dhe kontributi në komisione e që do të kishte për efekt administrimin më të mirë të sistemit prokurial. Si do që tjetë vendimi është i këshillit, unë e hapi këtë pikë për diskutim. Kush e don fjallin? Radica, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Ja sam se i ranije davala predloge i pričala o tome da prosto mi koji smo članovi saveta, a veliki broj nas je isto i... radi mi ovaj? Dakle, svi mi koji smo članovi saveta, mi smo istovremeno ili predsednici nekih komisija, možda dve ili tri, ili članovi komisija, a istovremeno smo i tužioci. Prosto radimo dva posla, a da bi savet ili bio efikasan, ili da bi mi radili kao tužioci, da bi to bilo efikasno, prosto je nemoguće da radimo dva posla. Ja sam malo istraživala i razgovarala sa kolegama iz regiona i u Crnoj Gori mislim da je to negde oko 50 ili možda 70% primljenih predmeta. Znači, ko je član saveta, tužilačkog ili sudskog saveta, oni primaju manje predmeta nego oni koji svakodnevno rade. Tako da mislim da je ovo bio odličan predlog, ali da se smanji broj predmeta koje primamo i da to nikako ne bude ispod 50% po nekom mom rezonu. Da nastavim. Sporije. Jer recimo ja sam član komisije za rekrutaciju tužioca i to će da zahteva moje angažovanje možda mesec dana, a istovremeno mi stižu i predmeti. Isto tako i ostalim članovima saveta stižu predmeti i praktično radimo dva posla. Prosto nije efikasno. Imate još? Hvala, Radica. Idaj, izvolite. Hvala, predsjedavajući. Ja bih se nadovezao na ove navode koleginice Radice iz razloga što sam, kao što svi znate, od 2011. član tužilačkog saveta i u prethodnom sastavu smo mi diskutovali oko umanjenja norme, oko broja primljenih predmeta s obzirom na angažovanost u savetu. Vrlo ove vaše navode oko, znači nije da mi tražimo, ja ću se nadovezati i na vaše reči, radi efikasnosti. Mi ne želimo da tamo ne damo svoj doprinos u tužilaštvu gde jesmo, ali ipak, s obzirom na naše obaveze ovde, mislim da je dobro da je ovo stavljeno na dnevnom redu i trebalo bi se razgovarati i mislim u skorije vreme doneti pozitivna odluka oko umanjenja broja primljenih predmeta tužilaca koji su članovi saveta, upravo zbog rada, komisija i sve to. Mi smo to postizali i postižemo, međutim, zaista postoji opterećenost. Postoji opterećenost, pa da ne bismo napravili neku grešku kroz tu angažovanost, bilo tamo gde radimo ili tu, ako smo u jednoj i u drugoj komisiji, onda zaista dobro je da se ovo stavilo na razmatranju, kažem vam, opet ću se pozvati na vaše reči, u pitanju efikasnost i dobar rad Tužilačkog saveta Kosova. Hvala. Hvala, Ilene. A da neko štjetar fjallin? Arben? Saj përket kësoj pike, është të vërtit që antarët e këshillit prokurorial që janë të angazhuar edhe si antarët edhe në përkomisione dhe kryetarët komisioneve, kanë punë, kanë angazhime edhe këtu në këshillë,
Mirë po, sa i përket normës, dhe kërë e tha dhe kolegja Radisa, se disa shtetet rajonit që e ka normën 50%, mirë po, atë e kanë të reguluar me leqë. Ka shtetet që nuk janë të angazhum heq me lonë, dhe më thonë nuk kanë ngarku me lonë, po vetëm janë në valë, dhe më thonë janë permanent në sjantar të këshillit. Mirë po, në nuk e konsideraj që është ndë një ngarkes shumë e modhe që na edhe ta zbritëm në atë përqindjën e lonëve. Unë e kisha propozu që vetëm nëse ka mundësi, si këshill, që vetëm lëndë me paraburgem që jem na sekretar të komisionëve, se antar të komisionëve, të lirumin nga lëndët që janë me paraburgem. Sepse konsideraj se sa i përket numrit lëndët që e kemë normë përsaktume, nuk ka është do një problem që se si cili prokuror, sot edhe pse e ka një normë përsaktume edhe në krime trona, po edhe në departament përgjithshëm që 100% që te i kalon normën. Kam thonë si cili prokuror e te i kalon normën cilën është nga rëpune. Mirë për edhe ata prokuror cilët për momentin nuk janë të angazhu me lëngë, po shkon mirë edhe ata mi angazhu, si kur që i kemë edhe koordinatorin komtar me angazhu me lëngë, se edhe është prokuror. Unë edhe falinderit. Falinderit edhe, izvolte Radica. Da li që nije problem u pritvor najmanje vremena uzima. U toku dežurstva možda 3 ili 4 pritvora. Problem je u broju primljenih predmeta. Ne možemo da budemo isti mi koji smo svakodnevno ovde i oni koji su u svojim kancelarijima, koji nisu nigde više angažovani. Možemo mi i normu da stignemo da uradimo za tih nedelju dana, 10 dana. Prosto je problem u broju predmeta koje primamo i koji se nagomilavaju. Dobro, hvala. Sa i përket normës, mirë po prokurorët apo antarët e këshillit të cilët janë të angazhum këto në këshill në për komisione, është mirë që me bo një raport edhe komisionit për performansë, në rrasë së në mërin normën cilën është të përcaktume, është mirë me një raport me njëftu komisionit për performansë e ka qenë i angazhum në komision edhe nuk ka mujtë me qitë normën mujore që ka qenë. Konsideroj që nuk ka ndonjë problem. Nëse për kuptoj drejt, Radica nuk po propozon normë me ullë, po propozon që lëndë pranume me pas ma pak, që është dalim shumë i malë, sepse jemi edhe para media. Do me thonë, nuk po propozon normën, sepse aktualisht ne me efikasitetin që jemi t'i bojë, kemi nëzirë vetës, nësë kemi obligim si pasakteve nëngjyre që kemi fuqi, kemi obligim 22 lëndë me kry në mujë, 23 lëndë, por nësë gjithë se cili prej neve ka rritë që spoku në të 6 mujë, apo 1 vjetë me 2 fishunë, numrin e lëndëve të kry, që nuk është problemi në lëndë të 2-3 lëndë. Radica po propozën diçka tjetë, po propozën lëndë të pranumëra më pak, që e ka kuptimin e drejt, e ka në regull, sepse nën kuptan që ne nuk mund pranujem lëndë, së kur dikush punon permanent të tërë në zyrë, sepse kemi edhe një angazhim spoku një dhe tërë, pas po flasim për nërë. Nërëma të më thonë betët ajo nërë me cila është e përcaktume me okte në ligjore 22-23, aktualisht 6 për këmë tronë. Andaj, këtë aspekt në është ta mund të diskutuar. Nësa i përka qështës para bugimit, që ta zavënës kryesusi nuk do të duhet shkuin në këtë aspekt, sepse me prish e kemi me reguluar e të regulume, dhe se cilje që është kujdestar, a i nuk menagjën vetëm me para bugimit, pro menagjën me kret okte që i vinë branda jokës dhe kena siel të loshet mloja, vështësit mloja. Edhe për sekuestri. Gjërso se e përket numrit lomëve, mi pranum, është do shta normale. Nëse dikush i pranë në 100, në 80 mi pranum, krejt është në regullë, nuk ka, edhe me ndetë që nuk e ullja dhe kasitetin kryefugruar, edhe kryesus. Por vetëm pranën pak një 20 lomë, ose sa i bjetë ashtë ajo përqindja. 50% është e madhe, kjo nuk diskutua, duhet me, nëse vjen punët e, mas pojë dojmë i dita, dojmë me marë vendim që me pas, si po e trajton një, më pranu ma pak, lëndë, pra antarët e kështjilit. Po të nështë kjo ma pak, sa duhet me konë? 50% është shumë, nuk mundëm. Ta duhet me ditë. Po në ajen për me ditë është shumë, po thëmë për mendimin tamë, sepse është ajë kështjilit që vendosë. A do në t'i pushtjetër fjallet? Që omë? Për kërë prokurorë, në? Pas taj, i kramia,
Gjithë antarët e këshillit propiat të Kosovës e kanë detyrë primare punën e prokurorit shtetit. Edhe në bazë të asaj edhe paguar si prokuror të shtetit. Ndërsa si antarët e këshillit propiat të Kosovës, gjithë ju prej të pari deri të fundit e keni paraqit vullnetin me qenë antarët e këshillit propiat të Kosovës me kushte të cilat janë paraqitur dëgjore. Edhe keni konkuru, edhe gjithë keni agjitu më bua antarë të këshillit për gajtë Kosovës, edhe keni fitu votat nga kolegë të juj, cilë kam pas një farë respekti, edhe kam zesu se ju jeni prokuror, cilë jeni prokuror të matë zelëshëm, edhe prokuror që keni rezultate të mira në punë, edhe në bazë të aty në rezultate të mira të punës, keni fitu edhe vendin e antarë të këshillit për gajtë Kosovës. Edhe si antar të këshillit prokjal të Kosovës, paguani me shtesën për 25% rogëve në krasi me prokuror tjerë cilë të punojnë si prokuror. Sa i përket menaxhimit të mbranda prokurorive, i menaxhon krye prokurori i prokuris kompetente, edhe ju jep detyrat prokurorve në bazë të regulorës të cilën e kemi nxirë këtu në këshillin prokjal të Kosovës, edhe në atë regulore nuk favorizohet asë një prokuror. Kjo është e parë. Sa i përket dytës, si antarë të këshillit prokurorit të Kosovës, angazhohemi gjithë në mbledhjet e këshillit. Edhe për ato duhet më përgatit, duhet një kohë, por zakonisht atë kohë e shfrytëzojna mas orarit të punës për më përgatit në mbledhjet e këshillit. Ndërsa sa i përket në komisionet të këshillit, përpos antarëve të këshillit prokurorit të Kosovës, që janë antarë të komisionit, i kemi edhe prokuror tjerë, cilë të angazhohen njësoj sa antarë të këshillit prokurorit të Kosovës. Nëse ne i lirojnë antarë të këshillit, cilë të marrin kompenzim shtesë për punën e tyre këtu në këshill, atëre me plot drejtë kanë edhe antarë tjerë të komisioneve, se puna, kryesisht, puna ma e madhe bëndët në për komisione. Atëre edhe antarë të komisioneve, cilë të vinë nga radhe të prokurorve, edhe ata mujnë me lypë që me pas një numër ma të vogël të landëve të pranume. Kështu që unë e mendoj që deri me vazhdu praktikën e dëritashme që kemi pasë. Nuk kemi asë një informacion që këshilli prokurial i Kosovës nuk është efikas. Do këtë është këshilli ma efikas për kuri të formu. I kena mbledhje të shpejta, i kena mbledhje të shkurta, marim vendime, zbatojmë vendime të këshillit, kështu që une e kom një mendim personal, po edhe mendimi edhe i faktorit ndërkombëtar, edhe i shoqërisë civile, edhe i partnerëve të tjerë, nuk ka asnjë informacion që këshilli nuk është efikas. Sa i përket efikasitetit, mujna me folj për efikasitetin e prokurorive. Gjitha raportet jonë që prokurorit nuk kanë qenë shumë efikase, edhe pse në vitin e fundit ka qenë viti i parë ku i kemi të kalu numrin e landëve të pranume. Ndërsa ka mbet ende pa u zgjedhur edhe 23.000 landë me PP, edhe i kemi dikun 78.000 landë me PPN, edhe me 3 PP-ja edhe 20.000 me PPN. Kështu që une mendoj që kjo kërkesë e juja për me u zvoglu norma nuk është e arsyshme, duke marë për arsyshme që këshillat prokuroriale dhe këshilla gjyqësore funksionojnë për viti 2002 edhe kur deri tash nuk kena marrë ndonjë vendim që antarët e këshillit më liru prej lanëve. Ndoshta kishte qenë mirë nëse mendojna që me dhoni kontribut më të madh brenda komisioneve të këshillit edhe në mbledhjet të këshillit me kërku që me ligj me rregullu këtë çështje. Unë jam edhe 100% më liru antarët e këshillit edhe me punu vetëm si antarët e këshillit. Po këtu duhet me pasë bazë ligjore. Me propozu më rru ligji, bi këshillin prokurorit të Kosovës edhe ata që vinë si antarë të këshillit, njësoj si kryesusit, me ju pezullu mandati i prokurorit dhe se e krynë funksionin e antarit të këshillit. Atëre kështë të qenë këtë mërelu. Këtë situatë që kemi na këtu në Kosovë, nuk për marri shtetet për edhe, se se cili shtet i ka specifikat e veta. As për marri Malin e Zi, as Macedonin, as Serbin. Ne kemi specifikat e veta, nuk kena efikasitet shumë të madhë mbranda sistemin prokurial. Edhe punën kryesisht duhet me përqendru në efikasitetin si prokuror. Edhe nëse kemi efikasitet si prokuror, sigurisht që kena me pas edhe profesionalizëm atë madhë, edhe kena me pas një investim atë madhë të publikut në institucionin e drejtësisë, respektivisht në institucionin e prokurorit shtetit. Unë e mendoj që ndoshta duhet me këqyr një mundësi me gjetë me regullu këtë çështje me ligjë. Nëse nuk e regullojna me ligjë, unë e sajë më informum, edhe sajë këmë përqil statistikat e juve si prokuror, shumica për juve, mos thom krejt, po shumica për juve
e te kaloni norme në paraparë ligjore edhe kryni edhe ma shumë. Bariu i ka kry dikun rreth 67-100% ma shumë, Radisa i ka kry dikun rreth 60% lanë ma shumë se që është norma, Arbeni 100% për nduket i ka kry ma shumë se që është norma, edhe Zena që ashtu njësoj, edhe prokurori tjetër, kështu që sësht, unë nuk përshdo që është e arsyshme na me e zvoglu këtë numrin e landve të pranume të prokurorit. Nëse me një situatë ma vonshme, ka prokuror që e njën vetën të stërnë nga punë me punën si prokuror, edhe si antartë këshillit dhe të deklarohen, edhe atëre na mujna me vendosht individualisht për persona që e konsiderojnë si ngarkes punën, edhe si prokuror, edhe si antar i këshillit, edhe ose me liru për ndonje komisioni, ose me liru prej punës në prokurorin ku e kryna ta veprimtarinë e vetë si prokuror. Faleminderit. Faleminderit, prokuror. Kush e do fjallën? Radica, ajde izvolte. Ja smatram da jeste ispravan predlog i što je dao glavni tužilac i predlog koji ste mi ja dala, pa ćemo neku sredinu svakako morati da nađemo. Iz razloga što je u Mitrovica specifična situacija i ne možemo da budemo svi u istom položaju. Recimo, ja sam odsutna bila vreme odmora i vreme koje sam angažovana u komisiji. Dobila sam za to vreme 40 predmeta. Ti 40 predmeta su možda 3-4 meseca pre zastarelost. Prosto je nemoguće da se nešto tako radi. Nije moja namjera da ja izbjegavam odgovornost i svoj rad, niti kao član saveta, niti kao tužilac, ali moramo da rešimo ovo pitanje. Da li ćemo putem zakona ili ne znam kako već, ali svakako mora da se reši. Moje mišljenje. Hvala. Ikramit je kërku fjallin, Maja? Vetëm do është shkurt, dhe me thonë, më mendoj që është arsyshme pak me u, dhe me thonë me pranu pak më pak gjatë antarët e këshillit, sepse unë betë kom qenë edhe prokurorën e kom punu, tjetër që a e ka para pa regulorja për vlerësim performancës që me qenë 30% më pak, edhe tash po e shofë që në punën time jëm pak më nështë efikasiteti ndryshe që qohët, dhe unë nuk pojnë me pa efikasitetin tem, po normalisht kom qenë shumë e stresume në kohën ku kom punu edhe lanë si prokurore, edhe djetë në kohë, pra daj e kuptoj edhe kolekte një që e në antarë këshillit, edhe unë mendoj që është arsyshme pak ma pak me pranu lanë, se sa prokurore tjerë që janë 8 ora tjerë. Na e dim që paguhem i shtesë edhe për punën tonë si antarë këshillit, mirë po, edhe antarët e komisionit tjerë gjithashtu paguën shtesë për punën që e bajnë. Mirë po, antarët e këshillit përveç kësaj kanë edhe disa obligime shtesë. Pra kemi udhëtimet zyrtare që do më thonë amarin kohën. E kemi edhe pushime dietore, edhe kur të balancojmë të gjithë këto ditët e humbra, do më thonë kohën kur s'jem aty si prokuror, atëherë gjithë kjo po më banë me i kuptu edhe me mendu që është arsyshme që një pjesë, do më thonë, të lëndet pranume, t'i kënë ma pak. Unë kisha me propozu, mos tjetë 50%, bo 30% besoj që ishte me qenë me fushme. Pandirë, a që dhe deshte të kërë? Kërësus, edhe mëne po pajtona me para forësit, me kamin me pëtësit dhe patët e përkërorin, dhe me kërë përkërorin dhe i dhipo, dhe njerë po më tro drejten dhe pajtona nuk onë të një domi madhë që ne antarët e këshillit që të ngarkohen me lanë pak ma pak, se sa përkërorin tjerë. Me qenë se na, edhe për në mërë ku puna komisioni, pas në i rëdimet ja shtetit, kemi pasu, jënë Shqipëni, jënë Itali, jënë në vendet tjera, në seminaret, në është me menda Kosovë, kështu që unë mendoj që nuk do tjetë ndë një gabim i madhë, nëse vendosim që antarët e këshillit në ngarkohen me lanë milet pak të 30% ma pak se sa prokurorët tjerë që punojnë 8 orë në gjyre. Veç në dy pretendimeve që i dha Ikramia edhe Haxhia, sa i përket udhëtimeve jashtë shtetit edhe pushimeve vjetore, i kej unë e sa e di, krejt i kam pushimet vjetore njësoj, si prokuror që jënë antarë të këshillit prokurorit, si ata që nuk jënë antarë këshillit prokurorit Kosovës. Edhe shkurja në vizita jashtë shtetit, ajo duhet më marë si një privilegj, e jo si një ndarkes edhe në punë shtesë të prokurorit. Në liherë se së duk të dërshë. Kërësus, faleminderit. Faleminderit shumë. E para, nuk duhet me dalë
Ajo pak tona përse që e thonë fillim, asni antar i këshillit nuk dëshëron që sot me dalë që më kërkojmë me unë nërë. Dhe këta bëjmë qartë, sepse nuk kemi të fuel për nërë. Nërmën jemi të kalu dyherë ma shumë, sepse kemi dhonë obligim vetës. Jo që na obligon regulloria, jo që na obligon, për kemi dhonë obligim vetës sistemin prokurial dhe prokurin e shtetit me punë zero lëndë. Andaj, s'po du më nërë në devotet ma të tjeshtë, me unë kryesus kësha propozu që derin vetë tri na me vazhdu, me këshyre situatën qka po bëhet me lëndë, apo arrim me i prunë zero dhe ku t'i binë zero ku s'kemi lëndë, mendoj që atëherë disedojnë, do është edhe për në ndryshim ligjor, mi liru krejtë prokurur, sepse unë mendoj që një sistem prokurial me qenë efikas, profesional, duhet me qenë mu liru krejtë. Por djerin djetur për punojmë, sepse nëse shkujmë me që do kapacitetë, unë mendoj që në djetur kena me punë sistemi prokurial, me nëjë posë lakmi, edhe atëherë me dojnë mi liru krejtë. Qëkjo si mendemi e? Mendirit, urdhna prokurore, dishtë i fjallin për. Kërë prokurore edhe ultimi rezultare, prokurore, kom fjallin që, për shembol, në asë janë të artë këshidit, shumë ma te për mungoj, në po ata fjallin në aspektin e landve që pranojmë, edhe kur jemi në ultimi rezultare, në ma te për utojmë se sa prokurore tjerë që shkënë për ultimi rezultare. Kështu që kur të logaritë sa jetë në zyre fizikisht, sa kime qenë në zyre, sa kime mujtë me punu lartë, atëherë dhe më thonë që ty është dalimi, që ty e po ata fjallën, që na ma te për mungojnë fizikisht, ata janë të në kohës aty, ata mujnë me shku në përullëtime zyrtare, mi po mujnë me shku ma pak se na, na i kemi ma të shpesht të ullëtime zyrtare, vetëm prezenca e antarit shqidit në zyrë është fjalla. Aty e arë sytu është, aty e po të kemi. Me qëto që e tha varia, unë e përësish pajtona, ose dherën e fund të vitit na sigurisht që jemi në procesin e integrimit edhe të prokurorve të ri, ndoshta du të integrohen edhe kristuar të minoritetëve dherën e fund të vitit, kështu që atëre do t'i plëtsojmë 201 se ajon me sistematizum të ju me vendet të punis për prokurorve edhe në momentin kur ne jemi efikasë dhe i kemi të sumë të gjitha numërët me prokuror, atëherë mujna me a leju vetit një komunitet që janë të artë të këshillit, pëse edhe përshka këtë efikasitet të mirë që i kemi një sistemi propriat, mund liru nga 20% ose 30% nga norma ose pranimi landëve si prokuror. Faleminderit për prokuror. Dikush tjetër fjallë? Unë desha dhe dy fjallë. Ordohen. Nuk e dije gjenin në prokurit tjera të menuar në kretë Kosovë, e di që në prokurin themelore në PEI kemi problem me prokurorë departamentit përgjithshëm. Në bised me kërë prokurorin, para dy dite, a im ka njëftu që munges prokurorë departamentit përgjithshëm do t'i ngarkon prokurorët e departamentit kritë në tronda me lanë, bi përfaqësue në gjukata themelore në PEI edhe në dekë të qënë klini stokë dhe qanë, kështu që tani, na imi në rritë të rrëma, imi 5 prokurorë. Nuk po ndohë këtë fort në regullë që përveç nërëm, s'na që kemi në krimë të rrëma, tani përshamu, dhe si antar i këshillit, në nga ku të është edhe me lanë, departamentit përgjeshën përshamu, me të përqinjën e lanëve, sa më pjenë 15-20, 30 lanë, dhe më shkullë përfacime edhe në departamentit përgjeshën, se po ndalim bëllë qëto të krimë të rrëma. Nuk përndohë këtë fort në regull të fjallë, se këtu nuk faktikisht poshtë një punë shtesë. Unë nuk e ditë është gjendin e prokurive tjera, por në bej, për momentin e kem gjendin, departamentin e përgjeshëm e kem shumë keqë. I kemi munges 4 prokurorë, 2 në zgjedhën gjyqtarë, 1 në dhënë pension, edhe një prokurorë vetëm pritet dita kur e dërheqe se do më do në mëra. Kështu që prapë se prapë këtu nuk po lirona ku zhjo, veç po nga rëgur a motin. Falim diri, prokuror. Dhe t'i kushtjetë të fjallë. Një spektim për Haqin. Haqin, është të vërtet që kemi numër dvogët departamentin e përgjithshëm për përgjithshëm për përgjithshëm në PEI. Në tërsa kemi numër të mjaftushëm të prokurorve në departamentin e krimeve të ronda në përpërcion me edoantët që da t'i keni. Edhe ka informacione që ka prokuror që i ka në 6 landë në punë në departamentin e krimeve të rëndë. Kështu që nëse marim e krasoj me departamentin e krimeve të përgjithshme, ku i ka një prokurore ti nëse përmajt
228 donë, i ka pasë që e u ka duke numri ma i marë i donëve, cilat i ka të pakryme. Në këtore thona, duhet me kuptu që nuk mundet një prokuror me thonë kjo është landaja. Landa të janë prokurori shtetit. Edhe kry prokurori i prokuris përkace duhet me menagju prokurorin. Në rast të kur kryo si to ata si të ju. Mundet kry prokurori me ju angazhu edhe me marrë lanë të departamentit të krimeve të përgjikshme edhe me i përfaqësu. Për shkak të numrit vogël të prokurorëve edhe për shkak të mungesës e prokurorëve në shqyrtime gjyqësore. Kështu që duhet ndoshta me pas aty një fleksibilitet edhe ju. Nuk mundet e kundër ta mendot që një prokurori departamentit përgjikshëm mu angazhu me përfaqësu një lanë të prokurorit departamentit krimeve të rënda. Kjo është një situatë e përkohshme, e cila besoj që ka me vazhdu s'fund. Do shta të vazhdojnë deri në dekretimin e prokurorve tri, cilë tjena të integrojnë. Në momenti kër integrojnë ata prokuror tri, do shta ata pak ju nimojnë, edhe pse ata një vjetë nuk mujnë me kërpunin e prokurorit, ku duhet me e kështu këtë praktikën e prokurorit. Falder, prokuror. Por në e kërë? Me qenë se jemi në muaj në gusht, nga përpresim që, dhe me thonë, jemi në procesin e integrimit prokurorve 3, unë mendoj që sot mos vendosim lidhë me këtë qështje. Talëm e një 3 muaj dhe pasaj vitin e arshëm të qka në muaj në lidhë me këtë qështje. Sepse duhet po të qka. E rikon, propozone që këtë një këra një ditë më tërhek nga lëtimi, se ne duhet një votu, se ne e kemi ratuven, për në që duhet një propozu më tërhek prej votimit se përndryshin e rëndën e ditë se kema aprovu, nuk keni pa këtë pikë, edhe u pajtut me rëndën e ditë. Të kuptohemi drejtë, qëllimi është i mirë i gjithëve, nuk ka këtë qëllim dikush me përfitu se asun s'ka mënuar mas kërë prokurori, s'ka mënuar mas prokurori e kramije s'ka mënuar. Po, ne, unë e thashë fillin, qëllimi është në konë sa ma funksional këshili. Ne nëse thiremi në normë, qëtë normë nuk në ka përcaktu ligji, këtë normë kemi i bo vetë në si këshil. Edhe së mundu me thonë të presim të ndryshojmë ligjin për me ndryshu normën. Kjo së është në e arsye. Edhe nëse bëhat në ndryshim, nuk është nga me dima se bëhat qatë për 6 prokurorë. Që nuk e dëmtojnë sistemin mëse për nuk heqë këta 6 prokurorë, por nëse zvugluat norma, ka me koni satisfakcion për ta, po edhe ka më ngrit efikasitet i punës në këshillë. Këshilli është organ qëndror edhe ka nevoj për me koni ma efikas. Ne kemi vizitu shumë shtetit rajonit. Ashtë të vërtet që i kanë me leqë, po ata e kanë para pa me leqë, se kanë para pa që është marë rësishë nësë me pas normë heqë, po me konë me punë të atorë në këshilë. Po na me leqë se kemë para pas normën, edhe mundën me ndryshu, është politike këshilit. Unë jam për qështë kene qef jo, sepse nëse cilin variant të këtë mundit, nëse këshirin për mu personalisht, nuk mëjme thonë se është njajtë, sepse nëse puna në këshilë është ma mirë, është ma mirë edhe për mu edhe për kretë sistemin. Unë do të qesë në votim kush është për mu vendosë sot edhe kush është për mu tërhek, jo, kush është për mu tërhek për mu s'mu vendosë kjo pikë sot, për milon ma vonë që patë propozimit për i barjo të i kramisë dhe për kraj kërë prokurori. Me gjithat, nëse do një mendimin tam personal, unë jam konë edhe jam për mu zbrit norma për antarë të këshimit. Sepse nuk po flasim na për 200 prokurorë që në sistem, po flasim për 6 prokurorë dhe pjepim shumë mirë arsyn pëse duhet mu zbrit norma. Nuk po dojmë këta mi u thonë në i privilegjë, mi u thonë të rejnit shpi pushoni. Po, nëse e lypim tash edhe e kemi parasysh edhe performance, nuk mundet në dojmë me ko performance e mirë, edhe me nërën plota, tja dhe me punë këtu. Radica është kryetare Komisionit për Administrimin e Prokurorive. Radica është antare Komisionit për Rekrutimin, e mora tash është shemull Radicën. Është antare Komisionit për Vlerësimin e Performances. Radica ka shumë punë me përshkunda për gjitha prokurorit e Kosovës, e din fort mirë për rolin që ka në këtë komision. Radica ngarkohet me lonë që kur kretë prokurorët në talojmë tash këtë pagjes që është 273, sëpse është antarë i këshilit dhe ka për apo aligji. Por ne po flasim për efikasitet, për politikat mirë fjellëta. Une, mu imi shty kur dënë ju edhe me kërkes të disa antarëve të këshilit dhe këmë qitë edhe u konë edhe pelqimi jemi. Mune mi shty, mi trajtu kur dëni, mune me vendosë sot me qitë diskutim për votim. Që është dëni edhe njëherë. Kërë prokurori, barjo, i kramia thanë, më tërhek të 10 orë. Kush është që kjo pikë e rendit? Pat edhe iniciativa që kjo pikë e rendit, ditës më tërhek, mos më votu sot, dhe e në fund vitit.
dhe në mujnë djetëtorë. Atëherënaj, unë pjeqes në votim, kush është për më tërhek kjo pike rani ditës, nëse nuk miratohet, për mi pasë qatë, atër do të votohet për qindja sa do të më pasë ma pak në lanë. Nëse nuk e miratohem, propozimin për më tërhek si pike rani ditës, mësë më trajtu, mësë më vendohet sotë. Jo, nëse ne kemi aprovu si pikë trendi disë. Ne po propozojmë që dherëm djetur, mos më morë vendimit. Po më tërjecë, mas më në këtë. Jo, jo. Po mos më morë vendimit. Ne kemi aprovu... Ne kemi aprovu rani me diskutuat se duhet diskutuat dhe të merët vendim për normën. Ne sëtë që më ka morën vendim për normën. Ne jemi ka shtim, pra ndaj duhet mi tërhek, mos më i votu si pikë trendi disë. Se na nuk po flasim tash, se na nuk pi refuzojmë kërkesën për normën. Në nuk pëthojmë se zëmën me ullë, po pëthojmë mos të trajtojmë të indhëtorë, pra ndaj pëqes në votim. Kush është për mos mi trajtu këtë pikë treni ditë sëtë? Kunder s'ka, abstenim, protiv, një kunder, abstenim, s'ka. Atër në ime non vota për, me një kunder, pëse ditë, non për, një kunder, miratohet propozimi i antarëve Bari Hyseni, Kramije Bojagjil dhe Aleksandr Lumezi që kjo pik e rani ditës mos të trajtohet sot dhe në fund vitit. Me ka që kjo mbledh i këshillit mori në fund, shpresoj që në fillim shtatorit do t'jeni gjithë kësajde për takimin e tjetër të radhës.